Ort prier na nideali ma. Da ni ushtria jon, me kujdesi na trort partiz dhe qeveris, është bërë ushtri me gjitha lojet e forceve të armatosura në gjendje për të përgjigjur kërkesave të luftës moderne. Παρακαλώνε ρεπάρτε το λόγευε τ' άρμα. Παρακαλώνει νησί τ' αρτιλερίς. Ποιο άρμε ουστριστόν ο κρυού αμασούμψε νιέζεται νιβιέτ μου πάρ, νε παιδέα τη λούφτα στις παρτιζάν. Ζιάρ ρισά εσπρντάω με τούρπ, ασαμβλέν τραφτάρε νε τετόρτ βίτιτ νιμία νον κιντε τούζε τετρέ. Duke zhvilluar gjithnjë më tepër traditat e lavdishme luftarake, duke zëtruar dhe përsosur thellë njohurit profesionale, artilerët rrisin aftësinë luftarake dhe kryen me nder detyrat që ngarkon populli dhe partia. Artilleria kundër ajrore. Luftëtarët e njësive kundër ajrore, duke patur në dorë armatim të fuqishëm dhe teknik tjetër të përsosur, zbatojnë detyrën e shojtë për mbrojtjen e hapësirës ajrore të Abdheut. Parada ushtarake të mbush zemrën me gëzim dhe krenari, me dashurinë e zjarrë për ushtrinë popullore, roje gjithnjë e gatshme e Abdheut tonë socialistë. Καλώνε σύστημα τα αρτιλερίς πρεκτετάρ. Του και πάρ το άρμ, κουητόι μια ταγάνα τε βούτα, μαρτίνα τε βιέτρα λεγεντάρε τε γιούσρο βετάν, πούσκε τε λαβδίσμε παρτιζάν. Σοκ, όπου δουν πανετόρ άρμ τε κουτίσμε, με τσίλα τον πρόν λιρίν δε πούν παϊσόρ. Με νιζέτ βιέτορε νε σχερίμι τα δεύ, ουστρία ιόν është με πόρτ σε κούρ. Modern, e gatshme që si një gatshme që si një trup i vetëm, të ngrihet kundër çdo armiku që do të guxojë të cënojë punën paqësore të popullit. Parakalojnë reparti të trupave të raketave të ushtrisë popullore. Thank you.
παρακαλώ νησί ατανκίστε και μπαν έμρι νεερό οι πόπλοι που βοή ακούστε. Κρυστέλατε και λίτα για να δώρνε σίγουρ την φουτάρβε της Κρύσσαρε. Παράδα ουσταράκ, τρεγόι αυξήν δε γάδε σμρίν λουφταράκ. Δισιπλίνον δεν τρυγεί και νελάρκ την φουτάρβε τάν. Αιό τρεγόι φόρσεν ουστρίσαν προφλόρε, δε κρυούαρ δε ουθέτσουρ να παρτία γιώνε πούνες. Balin lart, të pastër cigrita e diellit, parakalon sot Shqipëria, feston sot Shqipëria 20 vjeçare. Shqipëria është vendi që mbron me zjarr idetë e mëdha të Marxit, Engelsit, Leninit dhe Stalinit. Në nëthecin e partisë, në vimin gjitur lart majeve të socializmit, në nëthecin e saj, në do të marshojmë kur të herë për parë. Flamuj tanë, ata do të valojnë gjithë një krenar. Këta flamuj beteja është dhe punën ndërtimtare, do të kalojnë dhe, do të kalojnë brez pas brezi si një manet i shajnë. Eritur nga dheun tonë socialist, e ngrohur nga dielli i partisë, Rinia përfaqëson gëzimin, forcën, bukurinë e viteve të lirisë. Qeshur dhe të lumtur parakalojnë pionerët për para ufejtësve të dashme. Parakalon klasa punëtore, ajo që në këto 20 vjet ndërtoi hidrocentralet fuqishme dhe kombinate, që eliminuara dhe ngriti lart urdhjet e fabrikave dhe uzinave. Marshojmë fitimtarë drejt socializmit në miqësi të ngushtë me mbar kokujt përparimtarë të botës. Prohoritje të zjarta për miqësinë e pafryshme shqiptaro-kineze, për kryetarin Mao Zedong. Ne marshojmë fitimtarë përpara, duke mbajtur lart parullën e zjarrt të partisë, në një dorë kazmën dhe në tjetrën pushkën. Ne jemi krenar se buza Adriatikut Valkaltër, Shqipëria e re që ndron e paepur në avampostin e kampit socialist, besnik e popive që luftojnë për shlirimin kombëtar. Zemër shqiptarë, sot është një flamur i kuq, dhe në kryet të tyre,